Vitin 1948 ishte një vit aventuresk për komunizmin europian si edhe për veten dhe Hoxha. A i shpëtoi mrekullisht likuidimit fizik, falë disa rethanave fatlume për të, kryuar në garën me Stalinit dhe Titos. Pas kësaj, për dy javë rjesht, nga 6 deri në 22 nëntor të 1948-s, u mbajt në Tiranë Kongresi i parë i Partisë Komuniste të Shqipërisë, e cila pas kësaj ngjarjeje u veçquajt Partia e Punës së Shqipërisë. Më në fund, komunistët dolën nga guacka e Frontit Demokratik. Ata e deklaruan prerë: "Jemi ne të parët e vendit." Bashkë me ta, dolën edhe më mirë në pa simbolet e njohurat tyre, ylli pescepësh dhe drapri me çekani. Kongresi i parë zyrtar i komunistëve shqiptar konfirmoi drejtimin absolut të Enver Hoxhës dhe besnikërinë e tij të verbër ndaj Stalinit. Pak dit pas kongresit, u arestua Koçi Zoze, njeriu numër 2 i regjimit, një nga më të pushtetshmit dhe më të frikshmit. Puntori 37 vjeçar nga Negovani pranë Fodorinës, ja kishte dalë të bëhej zëvendës kryeministër dhe ministër i punëve të brendshme. Në qeshorë të 1949-s, u pushkatua si armik, njeri i Titos. Me eliminimin e Zozes dhe njerëzve të tij, nisi një periudhë tjetër. Modeli Jugoslav tashmë ishte ai i armikut. E gjithë kjo kthesë kolosale politike solli në mënyrë të pashmangshme edhe ndryshimin e propagandës sunduese dhe bashkë me të edhe të shenjave. Meqense edhe shumica e materialeve vinte nga Bashkimi Sovjetik, edhe uniforma ushtarake ishte thuajse një kopje perfekte e ushtrisë sovjetike. E njëjta gjë ndodhi edhe në fushën e medaljeve dhe titujve. Ato, në fillimet e tyre, thjesht imituan modelet sovjetike. Medalja më e parë që u kopjua nga sovjetikët ishte Urdhri i Shërbimit Ushtarak dhe medalja me të njëjtin emër, nderime që vazhduan të jepen edhe në fillim të viteve 60. Në periudën 1952-1965, shenjë një vlerësimi të posaçëm për ushtarakët ishte Urdhri i Yllit të Kuq. Specialistët mendojnë se ishte prodhuar në Gjermaninë Lindore ose në Poloni. Ishte prej bakrit të larë me argjend. Ky ushtarak i ri në foto është oficeri atëherë i porsa diplomuar Gjergj Titani. Dallohet qartë mbi gjoksin e tij një medalje që u shpërnda në vitin 1954 vetëm në pak ekzemplar. Ajo quhej e 10 vjetorit të ushtrisë.
Më vonë, Jerjë Titani pati një jetë të vështirë, duke vuajtur gjatë në burgjet e diktaturës si i dënuar politik. Në 1954, të prodhuara në Tiranë, nisën të ndahen dy prej medaljeve më e gjata të periudhës së komunizmit në Shqipëri. Hero i popullit dhe hero i punës socialiste. Hero i popullit u shndërua në dekoratën më të rëndësishme në Shqipëri. Motivacioni ishte titulli më i lartë në Republikën Popullore të Shqipërisë. U akordohet shtetasve, ushtarakve dhe institucioneve që me veprat dhe aktet e tyre heroike i kanë bërë shërbime të jashtëzakonshme atdheut dhe popullit. Që nga 1954, viti kur u nda për herë të parë, e deri në 1970, kjo medalje ishte prej 21 gram e gjysëm ar 18 karatësh. Pas 1970, ishte më e lehtë, 18 gram ar, por 20 karatësh. Edhe heroi punës socialiste ishte një shenjë fort e rëndësishme e respektit që tregonte për ndonjë individ pushteti. Kjo dekoratë jepej në fushën civile. Në këtë yll, në fillim të bronzt dhe më pas të florinjt prej 18 gramësh e gjysëm 20 karatësh, janë edhe më të dukshme drapëri dhe çekani. Motivacioni që shoqëronte këtë titull shumë të rëndësishëm për kohën ishte titulli më i lartë në fushën e ndërtimit të socializmit në Republikën Popullore të Shqipërisë. U jepet shtetasve apo institucioneve për merita të jashtëzakonshme në këtë fushë. Nga medaljet e tjera të kësaj periudhe, që patën jetë deri në fund të sistemit komunist dhe që ishin shumë të rëndësishme për individët e dekoruar, ishin mësues i popullit dhe mësues i merituar: aktor, skulptor, artist, piktor i popullit apo i merituar, dhe çmimi i Republikës. Kjo e fundit, me gjas e prodhuar në Gjermaninë atëhershme lindore, ishte prej argjendit të praruar dhe peshonte diçka më shumë se 22 gram. Ky çmim, që konsiderohej si fort i lartë, ndahej nga qeveria me motivacionin: Këshilli i Ministrave, për vepra dhe veprimtari të shquar në fushën e shkencave, shpikjeve, letërsisë dhe arteve. Përgjatë një pesëvjeçari, 1950-1955, filluan të shpërndahen edhe medalje që ishin imitime të pastra të versioneve sovjetike. Marrja e tyre shoqërohej edhe me ndonjë shpërblim, apo lehtësi tjetër në punë. Këto medalje ishin: Medalja e nënës, për gra që kishin deri në 6 fëmijë. Lavdi nënës, për gratë që kishin deri në 8-9 fëmijë. Nën heroin, për gratë që kanë lindur dhe mirë edukuar 10 fëmijë e lartë. Periuda sovjetike ishte një herazi edhe periuda e garës së njerëzve të thjeshtë për ndërtimin e socializmit, ose epoka e stahanovizmit, sa për të kujtuar një term tipik të kohës. Partia e Punës i kushtonte vëmendje të madhe emulacionit socialist. Pikërisht për t'i shërbyer këtij, qarkulluan edhe disa medalje që nuk patën shumë jetë. Thank you.
Kullat postare ishin ndërshenjat e para që pasqyruan kursin prostaliniste në Ver Hoxhës dhe të Partisë Punës së Shqipërisë. Për shumë vjet, kullat postare të Shqipërisë nuk do të ishin gjë tjetër veç se pasqyrimi i propagandës komuniste që aso kohë mbizotronte në krejt Evropën lindore. Është fare e dallueshme propaganda e pushtetit në tematikën e shtypur mbi këto sipërfaqje prej pak milimetra shkatrore. Tema e dytë, më e përfaqësuar gjatë periudhës sovjetike të filatelisë shqiptare, është ajo patriotike. Një rol me rëndësi do të luante edhe prezantimi i veprave të pesëvjeçarëve, i atyre që quheshin fitore të mëdha në industrializimin e vendit. Vetëm pak hapësirë kishte mbetur për ndonjë gjë më pak luftarake. Në 1959, Nikita Krushovi vizitoi Shqipërinë. Ishte një nga ngjarjet më të rëndësishme që kishte parë ky vend. Mirpo, pas këtyre përqaftimeve të zjarta, fshiheshin i natë që sa vinin e acaroheshin. Sot, përfaqësuesit e popullit do të deklarojnë mikun e tyre të madh, shokun Krushov, qytetar nderit të Tiranës. Shoku Rifat Dedia dhe i dorëzoj shokut Nikita Sergejevich Krushov certifikatën e qytetarit të nderit. Në 1956, Krushovi kishte denuncuar krimet staliniste. Nga 1956 deri në 1959, ai nisi një politik pajtimi me Titon, armikun e betuar të Hoxhës. Ky qëndroi urt për disa kohë, derisa gjeti një tjetër aleat të madh, Kinën. Në mbledhjen e 81 partive komuniste në Moskë, Enver Hoxha, Mehmet Shehu, Ramiz Alia u shndruan në anti-hrushovianët më të përbetuar. Në 1961, Moska i preu marrëdhëniet diplomatike me Tiranën. Qëllon në histori që njerëz që mbajnë shumë medalje a shenja të tjera, të shëndërohen edhe vetë në shenja të historisë. Në prag të prishjes me sovjetikët, Enver Hoxha dhe njerëzit e tij u kujdesën që të eliminonin disa figura, ndër më të dekoruarit e Shqipërisë atëhershme. Bedris Pahiu, i superdekoruar, internohet në 1955 dhe dënohet në 1974. Tuk Jakova, i dekoruar me të gjithë urdhrat më të lartë, në 1957 izolohet në Kanin. Në 1958 dënohet. Vdes në rrethana të Dyshinta në 1959. Gjin Marku, general, hero i luftës antifashiste, në 1963 e internoi në Zvërnes. Në 1970 dënohet me burg politik, vdes në burg në 1986. Liri Belishova, figurë qendrore e politikës shqiptare për gjatë viteve 1944-1960, u akuzua nga Enver Hoxha si njeri i sovjetikëve. Jetoi në internim për gjatë viteve 1960-1990. Në përleshje të parreshtura me armiqtë e ndryshëm të marksizmit-leninizmit, partia jonë ka mbrojtur, pa u përkullu dhe me vendoshmëri interesat e larta të atëdheut dhe të popullit, çështjen e revolucionit e të socializmit. Muzika.
Edhe një herë, dashuria e shpallur më e madhe ishte quajtur armiku më i madh. Edhe një herë, shenjat, simbolet, nderimet, madje edhe uniformat do të detyroheshin të ndryshonin. Në ofse e të ri, jemi krenarë dhe të lumpur për të shërbyrë si kuadron radhe të ushtërisë tonë popullore, e cila është mbrojtësia e fitoreve të revolucionit tonë popullore, roje vigilente e kufive të shenjtë të dheut dhe mbrojtësia e punës spajtësore të popullit tonë. Tani mik i madh ishte një tjetër vëlla i madh, Mao Zedong, dhe ky që nga larg do të ndikonte në shumë mënyra, jo vetëm në politikë, por edhe në shije. Në 1966, Kina ishte përfshirë në revolucionin kulturor. Ndonse larg dhe pa informacionin e duhur, Enver Hoxha u mundua të imitonte Big Brotherin e tij të fundit. Shkresa e parë që firmosi Beqir Balluku në janarin e 1966, ajo me numër 001, i drejtoje Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë. General Koloneli, superdekoruar, Ministër i Mbrojtjes Populore, shkruante: Me qëllim që në ushtrin ton të likuidohet puna formale, zyrtare, subjektive dhe aroganca për t'i lënë vend punës së gjallë me njerëzit, forcimit të lidhjeve të kuadrove me ushtarët, ngritjes së vazhdueshme të unitetit moralo-politik, lidhjeve të ngushta me popullin dhe kalitjes së disiplinës së ndërgjegjshme dhe ngritjes së mjeshtrisë ushtarake në tërsi, propozojmë që brenda muajit prill 1966 të suprimohen gradat ushtarake. Shkalla e gjerarkisë ushtarake të konsistojë në komisar, komandant dhe shefa të rangjeve të ndryshme. Me heqjen e gradave mendojmë që uniforma ushtarake të thjeshtohet për t'u përshtatur terrenit dhe kushteve tona klimaterike, dhe për ta bërë atë sa më pak të kushtueshme. Nuk vonoi shumë dhe në 7 mars 1966, edhe formalisht, Kuvendi Popullor miratoi heqjen e gradave në ushtri dhe rikthimin e komisarëve politik, njerëz të besuar të Partisë së Punës së Shqipërisë në ushtri. Uniforma e thjeshtuar nisi të ngjajë gjithnjë e më shumë asaj të ushtarakëve kinez të Lin Biaos. U rikthye në skenë edhe nderimi i vjetër komunist me grushtin e mbledhur lart. Kulti i ushtarit Lei Fen, birit të mirë të popullit punonjës, u importua edhe në Shqipëri. Urdhri më i lartë, heroi i popullit, tashmë ishte shpërndarë nëpër ata drejtues që kishin mbijetuar pas luftës. Më në mod, u shëndërua heroi i punës socialiste, që ndahej që në kohë të sovjetikëve, që në 1954. Pikrisht ky tip njeriu, ndonse Ballkanas, duhej të ngjante heroit kinez. Shumë urdhra dhe dekorata vazhduan të mbijetonin edhe në periudhën e miqësisë me Kinën dhe më vonë. Në 1962, u organizuan në krejt Shqipërin aktivitete me rastin e 50 vjetorit të shpalljes së pamvarësisë. Pas shkëputjes nga kampi sovjetik, rithekësimi i idesë së pamvarësisë së Shqipërisë merrte një kuptim edhe më të thellë. Pikrisht në këtë rast u ndanë dekoratat me përmbajtje të thellë patriotike. Jepet qytetit të Vlorës titulli i lartë heroj popullit, duke marë parasysh kontributin e lartë patriotik. Atë dheu si haron kur bitit hi, a e përkujton me mirënjohje ata që luftuan dëran për nderin dhe lirin e popullit. Shukun Verogja propozoj që në Vlorë të ngrihet monumenti pamarsis komtare, të nderon me dekoratën heroj popullit Ismail Qemali, Bajram Curri dhe Selam Musaj, të kryot urdhri dhe medalja për veprimtari patriotike. Ylli i art i dorëzohet qytetit hero të Vlorës. Qaste të paharruara, shoku Enver Hoxha ngren flamurin në vendin ku më 1912
Patriot Ismail Qemali i shpalli botës në qiellin shqiptar, balon vetëm flamur i Shqipërisë. Përgjatë vitit 1965, ka një super editim të medaljeve të reja. Një pjesë i kushtoheshin ruajtjes së vendit nga i që Enver Hoxha kishte nisur ta quante rrethimi i egër imperialisto-revizionist. Në selin e presidiumit të kuvendit popullor, u zhvillua ceremonia dekorimit me urdhërin e lirisë të klasit të partë të shokut Ramiz Alia, antari byros politike dhe sekretari komiteti qendror të partisë me rastin e 40 vjetorit të ditëlindjes së tij. Shoku Agjilleshi, kryetari presidiumit të kuvendit popullor, foli për kontributin e madh të shokut Ramiz Alia si gjatë luftës nacional shërimtare, ashtu dhe në rindërtimin e ndërtimin socialist të vendit. Sovjetikët nuk ishin më, por se gara e stimojve socialist stahanovist ishte ende në fuqi. Kjo kërkon të padyshim dekoratat e veta. Dhe kështu, në vitin e mbar 1965, nisën të shpërndahen. Durimi i vullnetar verinor për ndërtime veprash kishte nisur që në 1948, kur ndërtohej hekurudha e parë në Shqipëri, ajo durrës Peqin. Por se në periudhën e miqësisë me kinezët dhe disa vjet më pas, kjo mënyrë e ndërtimit të veprave të rëndësishme u shndërrua në një gjë normale. Në 1967, shkurte vata nga malet e Veriut ishte 15 vjeç. Nuk kishte dal asnjëherë në fotografi. I kishin thënë të shkonte të punonte në Hekurudh. Si ajo, 60.000 të rinj të tjerë punonin për të shtrirë 80 kilometra Hekurudh. Adoleshentja vdiqe mbuluar nga një masiv dheu. I ati, Pali, për t'i bërë qefin partisë, punoi disa ditë në vend të së bijes. Ma që akum falë partisë i ditë shkurten, rënost partia e në verhojja në kryet. Thank you.
kuzinte Enver Hoxhës, shkurte pal vata u shpall heroin e punës socialiste dhe u pranua antare e partisë së punës, megjithse duhej që të kishte mbushur 18 vjeç. Enver Hoxha përshëndeti bustin e saj kur mbushi 60 vjeç. E Kuruda u inaugurua për nder të ditëlindjes së tij në tetorin e 1968-s. Koha e aksioneve la pas veç rënojave të sotme industriale edhe llojin më të lirë të medaljes, stimulin sulmues. Kjo ishte një copë kauçuku ku ishte stampuar shenja S dhe që qepej me gjilpër mbi rrobën e aksionistit. Sa më shumë copa të tilla të merrte vullnetari, aq më shumë e donte partia dhe populli. Aso kohe në garë për medalje, u futën madje edhe njerëz të cilëve më parë asnjë kishte shkuar kurrë mendja se do të dekoroheshin nga shteti. Shitës, kamarier, banakier, guzhinier, nuk dihet se si, vitet e para të miqësisë së fortë me kinezët, sidomos periudha 1962-1965, sollën në medaljerin shqiptar edhe disa dekorata dhe tituj që do të kishin një jetë fort të gjatë. Për disa dekada të mira, u duk sikur më në fund Enver Hoxha e kishte gjetur një aleat të përjetshëm. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kinës edhe për një dekadë gjysmë lulëzuan në të gjitha fushat. Filatelia e këtyre viteve e reflekton edhe miqësinë e çuditshme shqiptaro-kineze. Heronjtë e punës socialiste, Shkurte Palvata, Adem Reka dhe të tjerë u shfaqen në sipërfaqjet e vogla. Megjithatë, filatelia shqiptare ndalohet në këtë periudhë për një larmi të pafund temash që shkon që nga propaganda dhe kulti e nderit, klasikëve të marksizëm-leninizmit, historitë me patriot e luft, veprat e pesëvjeçarëve, deri tek piktorët shqiptar apo të huaj, Porti, Natyra e egër e të tjerë. Duket sikur jashtë politikës e egër, jashtë luftës së klasave, dikush ka vazhduar të mendojë në heshtje edhe për arsimin, edhe për kulturën, edhe për sportin. Ishin ndër të pakta shenja të mbara në një kohë dhe vend të nxirosur. Në qershor të 1965-s, një ligj i posaçëm urdhëronte Bankën e Shqipërisë që të emetonte moneda dhe kartmoneda të reja. Në fakt, këto para ishin prodhuar në Kinë një vit përpara se të dilnin në qarkullim. Ky edicion, i emetuar në kohën kur drejtori i bankës ishte Spiro Bakalli, rezulton të jetë më afatgjati në historinë e parasë shqiptare. Ai u rishtyp edhe një herë tjetër në 1976. Thank you.
prerja prej 25 lek mbjetoi deri në 1994. Ajo prej 100 lekësh deri në 1995. Prerjet e tjera deri në 1999. Me këtë reform, lidhet edhe historia shumë popullore, ajo e lekut të ri dhe lekut të vjetër. Sipas ligjit të 1965-s, raporti i këmbimit mes lekut të 1947-s dhe lekut të 1965-s ishte 10-1. Nuk dihet ende pse. Mbase për forcë të ngulitur të zakonit, shqiptarët vazhduan dhe vazhdojnë edhe sot që ndërsa paguajnë me lekun e ri, të llogarisin, të mendojnë e t'i mbeten besnik lekut të vjetër, atij të 1947-s, të shtypur në Jugosllavinë e Bratstvo Jedinstvo së Titos. Qofë komandanti përgjithshëm i forcave të armatosura të Republikës Popullore të Shqipërisë, trupat e garnizonit Tiranë, për zhvillimin e paradës, për nder të 30 vjetorit shtirimit të Azdeu Kom Socialist, ja arreshtuar! Në 78-ën, hiku dhe një tjetër mik i madh. Ishte ardhur koha e vetmisë totale. Për disa vite punët vazhduan për inerci, duke lënë pas gjithnjë më tepër shenja të trishte.